Përshëndetje sërish të gjithëve, dashur miq, jemi rikthyer në pjesën e tretë dhe të fundit të ABC Live për ditën e sotme. Në fokus do të kemi zhvillimet e aktualitetit për sa i përket kronikës së Zez, ngjarjeve që kanë lidhje në Shqipëri po edhe jashtë saj. Për diskutuar këtë me mua në studio është gazetari investigativ Artan Hoxha. Tani përshëndetje dhe mirë se vjen. Po përshëndetje si bora. Duhet them që nëse mund ta bëj hyrjen të tillë, kemi rastin e një turisti tipik, po që ka shkuar shumë larg kontinentit evropian. Ndoshta jo për pushimet zakonshme si që funksionon normalisht, po që edhe punë, edhe pushime i kemi kësuar këto, apo jo, dhe bëhet fjalë që ti nuk e vizituar thjesht muze apo atraksione kulturore, natyrore, etjere, etjere, por me qëllime të veçanta, ke shkuar atje, apo jo? Tani turist, nëse mund të quhet vizitë turistike në memorialin e... Nuk je turist i zakonshëm. E 4612 kolumbianët vrarë, në ish banesa apo vila e famshme Monaco e Pablo Escobarit, ishte shëm nga qeveria kolumbiane dhe ishte bërë një memorial i cili përkujtonte të gjitha viktimat. Kishte një monument i cili ishte vetëm për policët e vrarë, pastaj ishte për politikanët dhe ministrat që ishin përballur dhe që kishin humbur jetën me të. Po ashtu dhe tek burgu që ndërtoi vetë Pablo Escobar, tek La Catedral, apo tek Varrezët, ku ishte dhe Griselda Blanco, apo Vejusha e Zezë, si një. Gjithsesi, në Kolumbi edhe kishte turist, po në Ekuador... Ti ke vizituar, nuk ishte turist. Panama, Ekuador, Kolumbi. Po, Kolumbi, në Panama dhe Ekuador. To tre shtetë, flasim. Janë, kryesisht, janë tre vende që janë në veri të Amerikës së Jugut. Kolumbia me portet më të mëdhaja i kanë në Atlantik. Barankia është porti më i madh, i cili është dhe port nga nisën dërgesat për në Europë, përfshirë dhe Shqipërinë. Kurse Ekuadori ka portin më të madh Guayaquilin, i cili është qyteti më i madh i Ekuadorit, qyteti më i madh se popullsia e Shqipërisë, 4 milion banorë. Po që është një port në paqësor dhe prej aty nisën ngarkesat e tjera, kryesisht kartelet meksikane funizonin Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pjesën tjetër tregu më të pasur në botë, që është tregu i Bashkimit Evropian, ishin pjesa tjetër ku edhe shqiptarët ishin prezent dhe kishin pjesën e vetë të linjave të trafiku. Pa diskutim që... Ishin dy vënde të cilat janë furnizusit kërësor me fruta egzotike, dhe kjo i bënde ata që të kishin një fluks të math trektarë, si me Amerikën e Veriut, ashtu me Europën, dhe po ashtu janë dy vënde të pasura me minerale, me lëndë rusore, dhe në përmjet nga rkesave me të gjitha këto produkte, pra filloj me frutat egzotike, me mineralet, me... lëndën ndrusore, përshtatej edhe ngarkesat me kokain. Ekuadorin, në fakt, ishte një situatë shumë të rënduar të kriminalitetit. Do të kujtoj që vetëm dy ditët e fundit para se të largosha nga Guayaquil, pra vetëm në Guayaquil, në qytetin Guayaquilit, pati në zgabuaj 13 vrasje të ditën e shtunë dhe 16 ditën e dielë. Pra, gjitha këto bërë nga një ditë, një harë kohort? Kriminaliteti ishte një nivel shumë të lartë. Në Guayaquil, në dhjetor të vitit 2020, është vrarë a i që njësi bosim i math i kartelit Los Choneros. Bëhet fjalë për një organizat kriminalisht që 20.000 antarë. Dhe a i e kishe drejtuar të grupë për gati një dekadë, sigurisht e kishtë drejtuar nga burgu, ndryshe nga kartelit në Kolumbia apo në Meksikë që e mësuar, në Ekuador gjithçka jashtë drejtuar nga burgu. Pra, drejtuesit kryesor të grupeve kriminale ishin në burg dhe prej burgu të ata rinin të organizonin gjithçka tjetër jashtë. Dhe aktualisht ishte i luftë shumë e madhe brënda kartelit për të një rivalitet i madhë, për të kapur kreun e ti. Sigurisht, aktualisht në krye të Los Choneros, pra të kartelit më të madhë që është në Ekuador, ishte një personaj që cili ka zënë vëndin e Zambranos dhe Fito, është nofka e ti. Unë pata mundësin që të kontaktoj. Me të? Pikërisht,
prej shqiptarëve që ndodheshin atje. Dhe ai ndodhi në burg, kishte një ato ditë sapo ishte shtuar, kishte lindur dhe një vajzë dhe ai si duket kjo u gjet si mundësia për të lidhur. Por kjo dëshmonte edhe një herë që shqiptarët atje nuk ishin të parëndësishëm. Nuk janë aq shumë sa shtuar këtu, por ata që janë atje janë në nivele pjesa e madhe, janë atje si përfaqësues të organizatave të rëndësishme, të cilat lëvizin sasi të mëdha kokaine drejt tregut të Bashkimit Evropian, dhe është tregu më i pasur, po ashtu duke përdorur edhe Shqipërinë. Mjafton kujtoj që herën e fundit kemi qenë bashkë, ne folëm për të paktën për 48 orë në Durrës kishin hyrë 2.2 ton. Sigurisht që edhe me shqiptarëve aty kishte patur një periudhë konfliktesh. Përplas. Sepse edhe aty kishte patur midis atyre që ishin më të vjetër që ishin shkuar më herët, të cilët kishin gruar biznes atje. Pra kishin kompani dhe biznese të dukshme. Pra kishin, të lishme? Kishin sigurisht të lishme, kishin kompani farmaceutike, kishin fabrikë druri, kishin hyrë të hidrosanitare. Pra, kanë shtirë gamën e biznesit. Pra, kishin njësër biznesit atje, për si them, kishin gjetur dhe mënyrën e mbulimit për të bërë aktivitet të jetë, ose për të i pastruar parat, me shqiptarëve që gjendeshin atje, gjendeshin shqiptarë të cilët janë në kërkim në Europë dhe kanë të vështirë që të këtë në Europë, sepse mund të arrestohen, kanë vështirë të qëndrojnë Shqipëri sepse mund të kenë probleme me kundështarët, dhe duke qëndruar në Ekuador, i vetmi problem atje ishte që mos hyje në konfliktet e grupeve rivale vendas. Mos përzihesh atje. Ekuadori nuk është vend prodhimi i kokainës, është vend transporti, pra është vend tranziti, është porti më i madh. Guayaquil dhe prodhuesët zakonisht kokaina aty vinte nga Kolumbia dhe nga Peruja ose Bolivia, po Kolumbi, Peru kishin janë prodhuesit më të mëdhej dhe aty si them koordinohej gjithë pjesa tjetër linja për ta sjellë në Europë. Pra aty vetë nuk janë vetëm shqiptarët, aty ishin dhe italianët, ishin dhe holandezët, aty ishin dhe rusët. Pra, duke i sikur çdo etnitet në Europë kishte përfaqësuesit e vet apo konsulët e vet, po quajnë thonjza, përfaqësuesit e vet të cilët merreshin me raportimin e këtyre. Merreshin me të cilët ishin garant për kontaktet me kartelet vendase, të cilët organizonin transportin, të cilët merreshin me mbylljen e llogarisë, pra me pagesat që duheshin bërë aty. Dhe midis shqiptarëve që kishin qenë më herët, pra që kishin qenë që nga fillimi i viteve 2000, kishin patur edhe shqiptarë nga Republika e Kosovës, ngjarjet e njëpasnjëshme që ndodhen atje kishin bërë që aty të ndodhte një rotacion, pra ata kishin humbur pozitën e liderit, ose ishin larguar, rasti i Remzi Azemi, i cili ishte larguar dhe mos gaboj ndodhen në Burg, Gjermani. Disa të tjerë ishin eliminuar edhe fizikisht, përfshirë rastet rreshtë të shqiptarëve që janë vrarë atje që nga Ilir Hidri, Adriatik Tresa, apo i fundit ishte Ergjys Dashi. Në fakt, thash aty duhet ishe i kujdeshëm që të mos përfshishen në konfliktet e brëndshme të grupeve ekuadoriane, sepse mund të rrezikoje pasojat. Pra duhet të shikoje vetëm aktivitetin që bëhet dhe të qëndroje jashtë asaj beteje. Ose në rast se një kartel me cilin kishe marveshje qahe dhe fillon të një luft, do të kishe shumë kujdes, sepse nëse tek njëri mirë i më shumë kokain, pra dërgoje më shumë para, me njëherë ishe bërë objektiv i kraut tjetër, sepse të shikon të ty si grupi që ose si burimi të ardhurave i kundështarit. Pra ndaj të rezikoshe që... Ishte e thjesht për të bërë target. Të bëshe pjesë, të eliminoshe edhe fizikisht. Sigurisht shqiptarët në Ekuador silin para, qonin para. Shqiptarët merdin lëndën e parë, kokainë, dhe qonin para. Dhe atë shikoshin me këtë sy. Ishin njerëzit që dërgonin parat nga tregu më i pasur nga Bashkimi Evropian. Konflikti i brëndshëm i tyre, kartelet meksikane që janë shumë më të fuqishme se organizatat kriminale në Europë, mundoheshin që t'i çanin, t'i funizonin me armatim,
aty kishte edhe një element tjetër shumë interesant. Për shembull, personat që merreshin me këtë aktivitet dalloheshin e para nga zona ku ata qëndronin. Guayaquil ishte një vend shumë me rende siguri shumë paqëndrueshme dhe këta qëndronin në zonë të caktuar, ishte një si themi ishin tre njësi administrative. Guayaquil, Duran edhe San Borondón. San Borondón ishte zona më e sigurt dhe shqiptarët aty qëndronin, ku qëndronin dhe politikanët dhe biznesmenët e vendas, madje edhe presidenti i Ekuadorit, presidenti i ri që ka mos gaboj 15 muaj që zgjedhur, jetonte aty në këtë zonë, ishte një zonë e mbrojtur edhe nga autoritetet, por edhe kartelet nuk ndërhyjnin në atë zonë. Ose nëse do të ndodhte diçka në atë zonë, ishte me miratim të dyja palëve, edhe të kartelit, po edhe të autoriteteve zyrtare. Shqiptarët kryesisht qëndronin në atë zonë, lëvizni në qendrën tregtare pra kur punoi aktivitet ose punoi takim dhe qëndroni në atë zonë, në zonat e sigurta. Në zonat e tjera si mos jugu i qytetit është shumë problematik, krimi i rrugës ishte shumë dominant, kishte shumë kontraste, pra një shumë të pasur zona, shumë të lagjet të pasura, resorte shumë të pasura dhe pastaj kishte varfëri ekstreme. Rrogat mesatare, domthonë Kolumbia ishte më e strukturuar sigurisht edhe në hierarki, karteli kolumbian ka qenë tjetër gjë. Nuk ekzistoni më në Kolumbi kartelet të nivelit të Medellinit ose të Kalit, por sigurisht grupet paramilitare, guerrillasit e majt apo ekstremistët e djaf ishin akoma dominus në gjungull dhe në Kolumbi, kishin ende trupat armatosura që shkonin diku tek 500, 800, 1000 trupa, të cilat për të financuar aktivitetin e tyre meshin dhe me trafikun e kokainës. Por nuk ishte më kartele si karteli famshëm i Escobarit apo i karteli tjetëri i Kalit. Ndërhyrja e Shtetë Bashkuarët Amerikës dhe agjensive antidrogë, kërësisht DEAS, kishin bërë që atë t'i godisin kartele të mëdha, pra t'i shpërbënin, por nuk kishin ndaluar do të aktivitetin, pra prodhimi edhe për shkak të Covidit në rang global, ishte shtuar edhe në Kolumbi, edhe në Peru. Pra kishte një rritje të prodhimit të kokainës dhe prandaj kishte edhe një uri për ta dërguar atë në treg. E para dhe dyta, edhe pse është rritur ndjeshëm në Europë me gati 2.5 herë kapja e sasive të kokainës, duket që tregu është i ngopur dhe çmimi vjen në rënje për shkak të sasive të mëdha që po injektohen apo që po vinë nga Amerika Latine për të futur në treg. Tani unë më kohë tani sa bisedën bash duhet të thënë që nuk e kanë një turist i zakonshëm në këto tre shtete që ke vizituar, Panama, Ekuador apo edhe Kolumbin. Dhe nuk e turisti as pak tipik që siç e thash që shkosh në muze apo atraksione kulturore, natyrore etj etj, por ke shkuar pikërisht në vendin në disa vende krimi, nëse mund ta quajmë kështu, dhe këtu i referohem vrasjes atentati që u bë shqiptarit Ergys Dashi dhe ke qenë pikërisht në atë restorant, ishte restoranti me restorant, një nga restorantet. Dhe regjia ndërkohë na ndihmon me foto për ta afishuar. Në Guayaquil, restorant i futet e restorantet e sigurt sepse ishte me rënë armatosur. Menaxheri komunikonte në anglisht, pra ndryshe nga lokalet e zakonshme që më gjenë që në Guayaquil ishe pranë një qendër të përballë një qendër tregtare të madhe. Me sa duket ai rrinte aty sepse edhe kur kam shkuar unë shkova dy herë aty dhe në të dyja rastet gjeta të huaj, pra si duket ishte një lokal që rrinin europian apo amerikan, pra nuk ishin pjesa më e madhe, nuk ishin vendas që rrinin aty. Pa diskutim që ajo që sa po thosha që trafiku i kokainës që vjen nga Kolumbia, shqiptarë që prezente në Kolumbia, dhe gjithëm në Kolumbi dhe në Ekuador. Por në Ekuador, si mbas vlerësimit të autoriteteve atje, ngele i vetëm 9% e vlerës kokainës që trafikojnë në Europë. Pra, pjesa tjetër prej 91% fillon dhe ndahet rrugës. Pra 9% paka shumë ajo që ndodhë me kanabisin në Shqipëri. Që kur thosht antimafia italiane që në Shqipëri ka 4.5 miliard euro vlerë kanabisi, kjo ishte vlera e kanabisit në tregun europian, një në Shqipëri. Në Shqipëri ngelej gjithmon një sasi e papërfillshme 5-10%. Në Ekuador ngelej 9%. Pra në themi të ngjarjet, unë shpjegova pak më parë që ishin e rëndësishme për shqiptarët atje që të mos ngatroheshin në konfliktet e karteleve vendase.
Në fakt, në gjarja që ka të bëjë me ekzekutimin e Ergjys Dashit ishte diçka e tillë. Personi me të cilin, ose drejtusi i një organizata kriminale me të cilin Ergjys Dashi kishte lidhje, dhe ishte kumbar i fëmijës ti, ishte ekzekutuar për para, para se të vritë Ergjys Dashi, dhe Ergjys Dashi nuk ishte larguar nga Ekuadori, edhe si mas mbrojtësi, për mos qenë pjesë, sepse dije lidhja dhe njoja që ai kishte me atë person, së pari dhe së dyti, duke qëndruar aty, kjo ishte marrë si një sfidë, dhe prandaj, ata që kishin organizuar vrasjen e bosit të organizatës ku funizoi Ergjys Dashi, kanë organizuar dhe ngjarjen të cilën ne kemi publikuar videon. Ngjarja në Mosgaboj ka ndodhur në 22 janar, po të këtij viti. Dhe nëse shikoni, edhe pse në lokal kishte njerëz armatosur, ai nuk e ka parandaluar dot vrasjen, autori ka hyrë brenda, ka qelluar. Skena, ajo që duket në videon e ekzekutimit, në fakt duket më e vogël nga përmasat e reale që ka lokali, sepse ishte goxha i dukshëm. Pra guxha i madh, hapësira ishte guxha e madhe. Ne komunikuam me menaxherin, ja kujtuam të ngjarje dhe ai tha kjo është ngjarja e fundit dhe e madhe që ka ndodhur në atë lokal, se nuk ka patur ngjarje të tjera, thotë. Por nuk ndjes të ndërpres për ta shoqëruar ndoshta edhe me një kjo jam pamjet video që e ke bërë ti vet. Dhe pamjet më fal, më bën përshtypje se ke zgjedhur pikërisht këndin me cilin shihet dhe nga kamerat e sigurisë ngjarja e atentatit dhe ke përzgjedhur po atë kënd dhe fokuson tavolinën aty ku ka qenë. Po pikërisht aty ka qenë i ulur dhe po të shikoni edhe njerëzit që janë në lokal, duket që nuk janë qytetarë zakonshëm që kishte Guayaquil. Ne u interesuam në lidhje me këtë ngjarje. Autoritetet nuk është se kishin përparuar shumë dhe nuk është se kishin ai shpresë të madhe që zbuloi se kush e ka vrarë Ergjys Dashin. Pra shqiptarët ishin ekspozuar përballë autoriteteve në Ekuador për vetëm në fakt sepse kishte patur shumë ngjarje me pasojë vrasje. Kishte patur disa atentate dhe vrasje të shtetit shqiptar që i kishin vendosur në qendër vëmendjes. Edhe pse në fakt autoritetet e antidrogës së Ekuadorit shqiptarët i fusin atë që njihej si karteli ballkanik. Çfarë quhet karteli ballkanik? Karteli ballkanik, po nuk ekziston një kartel ballkanik dhe në kontaktet që patëm aty edhe me prokurorin e Ekuadorit, e Guayaquilit, edhe me antidrogën e Guayaquilit, edhe me autoritetet policore atje, njohja për grupet shqiptare atje ishte minimale. Pra ata pothuajse nuk na njiftin. Nuk na njihnin. Nuk e kishin iden se çfarë përhecon shqiptarët. Pra ata i fusin te karteli ballkanik, fusin serbët, kroatët, malazezët, bosnjakët, më pak prezent që pasur grek, po grek në fakt ata ishin shqiptarë me dokumenta greke. Pra, Bulgar, Rumun. Pra, ata nuk konceptonin dot, nuk ishin iden që në Ballkan shqiptarët dhe serbët janë në një konflikt, shqiptarët dhe grekët kanë një problematik tjetër, bosnjakët edhe serbët kanë një konflikt tjetër, kroatët dhe serbët kanë një problem tjetër. Pra, ata i fusin të gjithë te kjo shporta e madhe dhe quani karteli ballkanik. Pra, të dhëna më të sakta që unë pash atje që ata kishin për grupet tona, sigurisht në midis njerëzve që biseduam ishte analisti i antidrogës i cili presupozoi që kishte njohje më të mirë të grupeve shqiptare. Dhe nga informacioni që unë pash atje, pra informacionin më të mirë që kishin ekuatorianët e kishin prej Aladve dhe ata, e kishin ose nga DEA amerikane ose nga antimafia italiane. Pra italianët dhe amerikanët ishin ata që kishin çuar informacionin më të saktë për shqiptarët atje. Dhe ata nuk ishte se ata kishin një ide se kush qëndron aty, po nuk e dinin si funksiononte struktura e plot e organizatave shqiptare, duke nisur nga Shqipëria, në Bashkimin Evropian, në Amerikën Latine, në Azi, në Dubai, konkretisht dhe në Abu Dhabi. Pra, ata dukeshin ende larg sa i shpërbërjes. Diçka tjetër duhet kujtoj që pjesa më e madhe e atyre shqiptarëve që ndodhen atje, pra që merreshin me organizimin e rritjes e ngarkesave të kokainës dhe ne kemi parë që janë rritur ndjeshëm ngarkesat që vinë në Europë, nuk ishin domosdoshmërisht kriminal, nuk ishin persona në kërkim. Nuk ishin persona në precedent. Pra me ligjin atje ishin në rregull. Ishin persona, ishin biznesmen të palishëm. Pra, figuroni si biznesmen, kishin hapur një aktivitet atje, kishin një kompani, legalisht, pavarësisht se qëllimi i tyre ishte diçka tjetër. Në të vërtetë, aktiviteti i tyre ishte diçka tjetër dhe ajo që ishte legale ishte mbulim për ata që për aktivitetin tjetër. Por kjo i bënte ata, për ata që ishin më të ekuilibruar, që të qëndronin për një kohë të gjatë aty para në sy dhe po u bër prej atentateve.
Gjëja më e lirë që mund të gjejë në Guayaquil ishin vrasit. Mund të gjejë ti e thua edhe në rrjetet sociale që vrasit, pak dollar. Vrasit atje të vrisin nga 100 deri në 500 dollar. 500 dollar quhet një pagesë e mirë për një vrasje të rëndësishme. Tu flasim për mosha të reja. Çfarë lloj moshë? Po them me kaq të gjeje vrasës, cilët nuk e merrin parasysh fare, sepse ata mendonin që mbas atentatit do përfundonin në burg dhe duke sa më i rëndësishëm të ishte personi që ata kishin vrarë, aq më më tepër privilegje do përfitonin burg. Do kishin ata në burg sepse kartelet thash atje drejtoheshin nga burgu. Dhe ata do të kishin pozicion në hierarkinë e mund të bëshin pjesë e kartelit. Kështu që prandaj krimi i rrugës aty ishte aq i përhapur, të grabisnin, të vënonin për të marrë celularin, mund të hajë edhe plumbin atje. Nuk duhet mbaje varse, bizhu, orë të shtrenjta në përduar, bizhulyk, celular, iPhone. Kasin të huaj në sensin që përgjithsisht të huaj dalohen në shtetë tjetër? Në Guayaquil të huaj dalohen në fare kolaj se kishte pak të huaj. Pra pak të huaj që ditin të thashtë nuk, dhe nuk kam levizur pak, po nuk kam parë një vend tjetër të botës se kishte aj pak të huaj sa që kishte në Guayaquil. Dhe kjo ndodhë për shkak të rendit dhe sigurisë atje. Ndërko, në... Po këta shqiptarët, të më të gjithi, ke pas informacion dhe ke pas kontakte tjere tjere, jetojnë dhe punojnë, kanë aktivitetet e tyre, është tjetë gjithë se për qëfar mund t'i përdorin, sa të lishme, apo i përdorin për pas t'i parash, jetojnë atje me familjet, apo jo? Mes tyre kishe dhe që kishin familje. Kishe dhe që kishin kryar familje me shtetase ekuatoriane. Por, kryesisht, ata që kishin vajtur, si them, ata që unë i përmenda pak më parë, si ambasador, apo si konsul të grupeve që janë, që meren me trafik në Europë, ata nuk synonin të qëndronin gjatë aty. Pra, ata shkonin, organizonin ngarkesën, linjën, dhe pasaj këtheshin. Kishte levizje shumë interesante. A i vinte nga Europa, qëndronte një ose dy muaj aty, bënte gati ngarkesën, dhe nga aty leviste në Dubaj. Pra po të shikosh, levizjet ishin të tilla dhe prandaj autoritetet tona e kanë shumë të vështirë që të hetojnë grupe kriminale të përmasave të tilla, që kanë nivele, që kanë aktivitet në tre kontinente. Pagesa edhe në Kolumbi, edhe në Ecuador, e policisë ishte 500 dolar, paka shumë sa policia jo. 500 dolar. Por në Kolumbi me 500 dolar, çmimet ishin të lira. Kurse në Ekuador, Ekuadori ka monedhë kombëtare, ka dollarin amerikan. Pra ata paguheshin si në Ekuador dhe blinin si në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe prandaj aty çmimet ishin shumë të shtrenjta. Prandaj aty kishte ky nivel shumë i lartë i varfërisë dhe kriminalitetit. Kolumbia ishte sigurisht më e strukturuar, vend i madh, 55 milionë banorë, autoritetet ishin më të organizuara, e kishin dëshmuar këtë edhe në luftën që kanë bërë kolumbianët me kartelet. Ekuadori ishte një vend shumë i korruptuar, me shumë hapësira, ma dje një nga shqiptarët që takova atje në formë batute, po tha një të vërtet madhe. Duket një vend tha i krijuar kastile për ne shqiptarët. Sepse nuk pëlqejmë rregullin, nuk pëlqejmë disiplinën, pëlqejmë që vendi tjetë tu mund të blesh këtë duash, të mund të organizosh këtë duash, nëci ka që të mos futesh, mos e kalosh masën, mos ekspozohesh, mos ekspozohesh, dhe të merresh vetëm me punën për cilën ke ardhur. Ekuadorianët nuk kishin si qëllim të eliminonin përsa kohë ti ishe burimi kryesor i të ardhurave të tyre. Pra, përsa kohë që shqiptarët atje blinin kokainën, e cila në fakt blej lirë, shumë lirë, me çmime fare pa përfitime krahasuar me Europën, pra që lëvizin nga 1000 dollar deri 1500 dollar kilogrami, një sasi kokaine që në Europë shitet 25, 26, 27 mijë euro kilogrami, pra me shumicë, nuk po them atë që del në rrugë, ishte sasi krejt tjetër. Në Kolumbi, ndryshe nga Ekuadori, e cësh vend prodhues, ajo që gjendej në masë nuk ishte kokaina, po që përdorej në masë, po ishte marijuana. Dhe ata, pak në ato që takovan aty, dhe ishe dhe kurios për padhe çmimet. Për shumë, nëse këtu një gram shqitet diku të 8.000 dheri në 10.000 lek vjetra, ati shqitet 2.000 dheri në 2.500 lek vjetra. Por ata thoshin që cilësia marijuanës nuk është si në Europë, sepse ati ka vetëm një stin, edhe nuk arrinte
orët e dura të diellit, bima që të piqej mirë. Pra ishin 12 orë ditë dhe 12 orë natë dhe kjo gjë nuk ndryshonte. Dhe kjo gjë i detyronte ata që të bënin dhe ngroje me llampa marijuanës, por marijuana përdorin në masë. Madje edhe Escobar, që qen trafikant i mirë i madh i kokainës në botë, nuk ka pirë kur kokainë, por ka përdorur marijuanë. Kurse në madje edhe për cilësinë e kokainës, ato thoshin se kokaina e cilësisë së lartë shkon në Amerikë ose në Europë, ngelet aty. Kurse në Ekuador ishte tjetër gjë, por thashë njëherë Ekuadori kishte një nivel shumë të lartë të kriminalitetit, kishte struktura shumë poroze, vetëm Guayaquil-i kishte 4 porte, për ishte pothuaj pa kontrollueshëm. Një qytet me 4 milion banorë, me një shtrirë të jashtëzakonshme, me zona të tëra që ishin jashtë kontrollit policisë. Atje kishte vetëm një avantazh, të paktën shqiptarët që ndodheshin atje, domethënë, ma treguan, që sepse lëviza me makinë të blinduar dhe vura re që trashtia e xhamit atje nuk ishte si në Europë. Pra ishte shumë do ishte gati 2 herë më i dobët xhami se xhami i blinduar që përdoret në Shqipëri aktualisht nga personazhet e botës krimit. Do bëra kurioz dhe pyeta që pse a jeni të sigur që kjo makine blinduar ju siguron nga një atentat i mundshëm, se prandaj lëvizim i blind. Dhe ata dallohen, sepse kishin mjete luksi, mjete të blinduara, dhe lëvizin në zona përveç shpamjes, se janë europianë atje dhe bien sy. Dhe ajo që më thanë është që në Guayaquil nuk ekziston Kalashnikovi. Dhe me qenë se Kalashnikovi është një armë frontale shumë e fuqishme, i cili po të ishte atje nuk i mbronte me ato mjete blinduara, pra atje ishin kryesisht armë të lehta të kalibrit 9 mm. Dhe ato lloj mjetesh blinduara që ishin kryesisht prodhim amerikan, ishin të mjaftueshme për të përballuar një atentat. Dhe në të gjitha rastet, edhe kur janë goditur shtetat shqiptare atje, kujtohet edhe rastin e Renzi Azemit, pra ata e ka shpëtuar xhamin blinduar, vetëm kur ka ulur xhamin, është ka hyrë predha brenda. Sepse në të kundërt ato armë që përdoreshin atje nuk e cënonin sigurinë e njerëzve që lëvizin me ato lloj mjetesh të blinduara. Pjesa tjetër pastaj është që do ta theksoj edhe të them dhe të historia e Ergys Dashit. Sigurisht Ergys Dashi ishte një personazh i cili ndodhej në Ekuador për trafikun e kokainës dhe për të nisur sasi të mëdha kokaine në drejtim të pjesës tjetër grupit në Itali apo në Gjermani ku ai ka pas aktivitet. Përfshirja e tij në atë që më thash pak më parë, në konfliktin që kishte grupi vendas si e funizonte, krijoi, rrezikoi dhe çoi deri në ekzekutimin e vet Ergys Dashit. Thash aty kishte pak shpresa për të zbuluar e vërteta, kishte shumë gjari që nuk ishin hetuar. Madje më bëri përshtypje kur shkova në prokurori, dosjet ishin aq voluminoze dhe kushtet në të cilat kemi një foto ndërkohë dhe kushtet pikërisht nga prokuroria, nga prokuroria e Guayaquil-it. Ato arka transporton banane, po to arka që vin banane në Shqipëri, aty ishin dosjet dhe unë nuk e di kur mund t'i kishin shfletuar për herë të fundit. Ajo zyra ishte vetëm 3x3 dhe ai nuk kishte as kondicioner si në Shqipëri, po kishte vetëm një ventilator dhe mbante dritaret hapur sepse ishte lart. Besoj ishte kati, madje tek ai ajo godinë që sapo pat. A fishojmë të gjithë foton në ekran? Te kjo godin, mos gaboj, kjo është godina e prokurisë shtetit në Guayaquil. Dy ditë mësi jam larguar unë, është ekzekutuar një nga prokurorët më të rëndësishmë atje, prokurori Escobar. Ishte bërë atentat në momentin që kishte dalë nga prokuroria, ka shkuar në një ambient që është aty afër. Ishte një shesh për para dhe është një katedrale që simboli qytetit, dhe prokurori është ekzekutuar në shesh. Është ekzekutuar para, është pra 2 ditë mos jam larguar unë. Fiks mos gaboj, sepse aty ka 7 orë diferencë, pra janë 7 orë mbrapa, po besoj para 48 orësh ka ndodhur kjo ngjarje dhe më duk pak sa e çuditshme sepse aty kishte prezencë të madhe të policisë, jo thjesht për prokurisë, po kishte sepse një që ishte sheshi i qytetit, kishte banka, kishte gjëja që bën në sy në vende të tilla në fakt dhe që tregon pasigurinë krasuar me Shqipërinë, ose me Europën, po Europa ka një standard tjetër, por edhe Shqipëria ka një standard shumë më të lartë krasuar me atje, të sigurisë, dhe kjo ishte e dukshme. Është fakti që ti lëviz, kur del nga zonat qendrore të qytetit dhe hynë për lagje, ti shikon masat e sigurisë. Muret janë tepër të larta. Muret ishin 3, 4, 5 metra të lartë. Mbi murin
kishte një garth i cili ishte me tel, tel gabion, është ai teli që përdorin bazat ushtarake, dhe mbi atë kishte 5 ose 6 rreshta tela elektrike, ku kalonte rryma elektrike. Pra ata kishin bërë gjithçka që të pengonin një hyrje nga jashtë. Dhe kjo, në Guayaquil, kjo ishte dukshme ishte, dhe ishte gjithandej. Në Kolumbi, kur dilje nga lagjet qëndrore, pra në Bogota ose në Medellin, sigurisht aty dalloi qartë që kishte hyrë në zona që kishin problem me kriminalitetin dhe prandaj niveli i sigurisë ishte në ato për masa. Të kthejmë dhe diçka të fundit që ta kalojmë të pjesën e kësaj. Kalojmë tek diçka tjetër, po. Aktualisht besoj që ngjarja e Ergys Dashit, e cila është e fundit me ekzekutim të shtetit shqiptar atje, do të jetë edhe për një kohë të gjatë e fundit. Aty është vendosur një ekuilibër i ri. Me sa duket, ata shqiptarët që janë aty për shkak të qëndrueshmërisë që po merrte personi që drejtonte kartelin kryesor, duke që kishin vënë mend në thonjza, të pjesa që konflikti e dëmtonte trafiku, dhe kishin zgjedhur një rrugë tjetër, duke u përpjekur që e para të mos krijonin konflikt, e dyta të mos ekspozoheshin, e treta të qëndronin larg konflikteve të grupeve vendas. Dhe prandaj thash besoj edhe për një kohë të gjatë, po kjo kishte zhvillimi atje, pra qetësimi i situatës atje dhe vendosja e një lloj qetësie atje. Më rezulton që ka shumë të bëj me zhvillimet që ka ndodhur kohët e fundit në Dubai, pra me vend qëndrimin e atyre që janë drejtuesit e dinjave të mëdha të trafikut, ose grupeve të mëdha të trafikut kokainës, dhe me zhvillimet që ka ndodhur në territorin e Republikës Shqipërisë. Pra, shikoni zhvillimet në Shqipëri, në këtë trekëndësh, Dubai, Shqipëri, në Dubai, ku qëndrojnë ata që janë të paprekshmet, dhe në Amerikën Latine, nga ku nisë, pra ku është vendi i origjinës nga vjen kokaina e cila sjell ato lloj të ardhurash. Dhe unë vetëm aty do të pash me sytë e mi për masat e vërteta që kanë financat e këtyre grupe. Unë e përdor si batut që ne kemi grupe kriminale që kanë buxhet më të madh se Ministria e Brendshme. Por aty e pash me sytë e mi që e kanë jo vetëm më të madh, por e kanë shumë herë më të madh se Ministria e Brendshme. Dhe jo më kot e përmenda që policët atje paguheshin me $500. $500 e kishte Ekuadori, $500 e kishte Kolumbia, $500 e ka dhe, 500.000 lek e ka Shqipëria, 500.000 lek, 520.000 lek. Në këto nivele, që të përbalesh me organizata kriminale që levizin tonelata kokain, shantë ti mund të fitosh rrugës në një betejë rasisht, ose nëse Amerikanët dhe antimafia italiane përfshihet në një operacion, por ti nuk e shantë të fitosh luftën e ta. Në fjali e fundi që do të shtoj, sepse në raportimi që bëra nga Medellini, thash që në Shqipëri po zhvilloi një operacion ideas amerikane dhe antimafis italiane pa djeni të policisë shqiptare. Kjo ishte vërtet. Sigurisht ata po synonin të godisnin një organizatë kriminale, por ende... Po erdhën në Shqipëri, madje ambasadori amerikan i Yuri Kim u takua me agjentët shtesë... Nuk ka lidhje me zyrën e ideas së shapur. Ta janë tjetër strukturë, ishte një hetim që kishte nisur nga Amerika Latine dhe ata po mundoheshin ta zbërthenin grupin dhe thash dhe vetë atje hetimet esin nëse antimafia sillte informacion, antimafia italiane ose de amerikane. Pjesa tjetër pastaj ishte shumë e vështirë për ti. Do ta vijojmë sërish bisedën, por do ndalemi tek të tjera çështje dhe të tjera argumenta, vetëm fillimisht këpudemi për një hapësirë publicitare. Mirë, kthehemi sërish në këto minuta të fundit bisedës me gazetarin investigativ Artan Hoxha këtu në studio. Tani ndërkohë do të kalojmë tek një tjetër argument. Përpos atyre informacioneve që ndave me ne për eksperiencën tënde 20 ditore në tre shtete të Amerikës. Do ta vazhdojmë me këtë edhe javën tjetër se kemi të dhëna më të hollësishme. Po, por nga që duam me patjetër që ti cekim gjithë. Do të shkoj edhe një detaj që të mos harroj. Vetëm shkurtimisht për këtë që kalojmë tek çështja tjetër. Në një nga raportimet që kemi patur në studio për një ngarkesë prej 2.2 tonësh që shkapur në Peru, në Limat Perus, më zgaboj, dhe aty ishin dy shqiptarët, në atë kohë dolën dhe pamjet, cilët në 2014 ishin kapur këtu me 10 kg heroin. Në fakt, dhe informacionet edhe të medjeve peruane, në atë kohë ishin që ata janë arrestuar,
bëj fjalë për mos gëboj Franz Malon dhe Gentian Metën. Në fakt të dy gjendeshin në Guayaquil gjatë kohës që unë isha në Guayaquil. Mos më thuaj që pra, patë edhe kontakt me ata. Po them që gjendeshin në Guayaquil, do thotë që ata nuk ishin arrestuar, kishin dalë nga Peruja. Kufiri me Peruun ishte shumë poroz, pra ti mund të hyje dili dhe ilegalisht. Kështu që ata gjendeshin, pra nuk ishin të arrestuar, kishin ikur, pavarësisht informacionit që ishin dhënë mediat peruane, ata ishin ndodheshin në Ekuador dhe ishin të lirë. E kuptoj. Për gjatë gjithë sa e kohë, ti besojnë, absolutisht që ke qenë dhe i përdicuar me qëfar ndodhë në Shqipëri. Për një periud të shkurë të kohore, ne kemi rënë prej sulmeve kibernetike, që fshihe pas Iranin, hapa që ndërmorëm ne për ndërprerje marrëdhënësh diplomatike, e tjere tjere. Po ajo që se qëfar rezultoi nga publikimi këtyre dënave që ata kanë shtënë në dorë. Bëhet fjalë për Homeland Justice, që është një website i zotëruar nga këta hakera, dhe kanë publikuar disa e-maile të ish drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit, zoti Gledistano. Qëfar rezulton nga këto e-maile? Supozohet që kishte disa vrasjet projektuara, që ishte vend dieni ish drejtori i policisë, ku bëhet fjalë për disa persona në Kosovë, dhe këtu duhet teksoj faktin për atentatin ndaj Lulzim Bashës apo edhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Te ky fundi, për të ndalur pak se çfarë ka dalë nga këto informacione nëpërmjet tyre emailëve, bëhet fjalë për një vrasës që supozohet ishte shtetasi prek Kodra. Çfarë ka në gjithë këtë histori, sepse ka ndalë të dëna edhe... Do të bëj vetëm një hyrje të përgjigjes, të pyetjes apo bërës, e që pyetje gjatë, dhe pasaj do të shkoj të jo më rëndësishme që ka dalë tani, që është rasti i atentatit që do të bëj kryeministit Kosovës dhe një politikanit rëndësishmë Kosovës, si që është Gjavit Haliti, më zgaboj ka qenë dhe kryetari kuvëndit, dhe një nga komandantët e rëndësishmë të UÇK-s gjatë luftës në përqëndrimin e Kosovës. Ne kemi qenë bashkë, mos gaboj, në datën 19 korrik në këtë studio, kur sapo ishte bërë sulmi kibernetik ndaj rriteve të qeverisë shqiptare, dhe që në atë kohë kanë thënë që mbas këtij sulmi, pavarësisht që disa media pranë qeverisë përpiqeshin të thoshin që është e përfshirë opozita, apo e bën opozita, e ku diun nxorën disa teorira konspirative, që mbas këtij sulmi qëndron Irani. Dhe nuk e kam thënë kot, sot, dy muaj mbrapa, jemi fix dhe kemi të përvuar që mas saj gjë është Irani. Sepse Irani është i vetmi shtet aktualisht që ka një kërcënim serioz nga Shqipëria për shkak të vendodhjes në Shqipëri të mujahidinëve, dhe nuk janë pak, janë 3000 mujahidinë, dhe bazës që ata kanë në Manz, që është një bazë jashtëzakonisht e madhe, dhe Irani e konsideron pikërisht atë organizatë që ndodhet në Manz, e konsideron si krahun armatosur të opozitës që kërkon të rrëzojë regjimin iranian. Dhe duke patur parasysh këtë gjë, patjetër që Shqipëria do të bëjë target i sulmeve. Reagimet e Shqipërisë, edhe për shkak të mbështetjes së aliatëve tanë, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe vendeve të NATO-s, ku ne jemi vend anëtar, pra ne deportuam disa diplomatë, i larguam nga Shqipëria, i cilësuam pa dëshirueshëm, dhe në fund hoqëm dhe ambasadën e Iran. Ne nuk kemi ambasadën e Iran, pra ambasadën e Iran e Turqit mbulon dhe Iranin. Para viteve 90, ne kemi patur ambasadën në Teheran, Irani nuk ishte ambasadën në Shqipëri. Mbas viteve 90, ndodhi e kundërta. Tani, parë në këtë prizmë, armiku real ishte Irani. Dhe Irani ishte sepse kishte motiv. Sot jemi para këtij fakti. Ti përmande atë adresën nga cila vinë informacionet. Në fakt, nëse shikoni informacionet, janë periodike. Vinë një ditë nga 7 ditë javës dhe çdo javë. Gjë që do thotë që ky sulm do vazhdojë për një kohë gjatë. Ne ende nuk e dimë saktësisht. Dhe ky është një nga gabimet e tjera që ka bërë autoritetet tona, që mundohen të fshihen pas gishtit. Në vend të analizojnë dhe të hetojnë se deri ku jemi dëmtuar, mundohet të fshehin të vërtetën dhe thonë kryeministri dhe le thotë nuk janë prekur dhënat. Ata jo vetëm nuk janë fshirë të dhënat, tha. Ata jo vetëm që si kanë fshirë, pa ata i kanë marrë gjitha dhënat dhe po i përdorin kundër nesh. Dhe ata po nxjerrin qëllimisht informacione të cilat krijojnë problematika të tillë. Ata nuk kanë përgjuar as drejtorin e spitalit, edhe pse mund të kenë marrë dhënat. Ata nuk kanë përgjuar as drejtorin e patentave, pra nuk kanë marrë të dhënat atje, ose i kanë marrë dhe s'u duhet i përdorin, por kanë vënë në target drejtorin e antiterrorit, Gledistano.
i cili u bë drejtori i përgjithshëm. Po pse kanë vënë atë? Sepse ai është njeriu kryesor që është marrë me hetimin e agjenturës dhe të rrjetit të regjimit iranian në Shqipëri për të goditur kampin e mujahidinëve. Ai është njeriu që ka kontaktet kryesore me LA-t dhe nga informacionet që dalin, kështu rezulton, pra tek ai janë kryqëzuar të dhënat. Dhe ata prandaj e kanë thyer sistemin dhe i ka marrë ato dhëna dhe përdorin kundër nesh. Sistemi me MEX që është thyer, që e ka përdorur policia, dhe që e përdor policia, është kartoteka digitale e policisë. Policia ka një kartotek shkresore, e cila është me dosje me shkresa që nga tia, dhe kjo është kartoteka digitale. Dhe ata kanë thyrë kartotekën digitale. I kanë marrë ato të dhëna i përdorin këtë nërë. Dhe kërra, problemi është që këta të dhëna që i kanë dorë, po i publikojnë dhe janë të dhëna që... Shiko, ata do publikojnë të tjera. Do të shikoni... Po, të merëmi me këto që kanë dalë të pak të në, ku kemi të bërë minjatë të në takë, që është konfirmuar dhe nga zyre e shiveristë. Ne, ende sot, ne nuk e di me saksi qëfar kanë barë ata. Nuk e kemi idenë se qëfar kanë marë ata. Ne thjesht, po shikoj dhe po të ronditme nga ju që kanë barë ata. Nga ju që kanë barë ata. E para, e dyta. Vite në gjarë e kërësore, se jo më kotë ka dalë a informacioni, i cili ka shkuar drejtorit përgjithshëm në lidhje me atentatin që do organizojnë ai kryeministri i Kosovës, është shteti i dytë i kombit shqiptar në Ballkan, ndaj një politikani shumë të rëndësishëm siç ishte zoti Haliti, ndaj një personi tjetër, dhe aty thuhet që vrasjet do bëhen, do vritje një herë ai Haxha, pastaj për hakmarrje, do vitit Gavit Haliti dhe pastaj do shkonin te vrasja e kryeministit, pra aty ka një skenar, thile duket sikur ishte organizuar nga një shërbim sekret. Shërbimet sekrete kanë inteligjencë të këtij niveli që organizojnë ngjarje apo fabula në këtë nivel. Dhe ky informator do të them diçka tjetër për shikuesit. Këto lloj të dhënash që publikohen nuk janë informacione 100% sakta. Këto janë indicie që i çohen policisë, të cilat duhen verifikuar. Prandaj jo çdo gjë që thuhet aty është sakt. Dhe vim tek pjesa e Albin Kurtit. Po. Dhe prandaj po e them dot shembulli më konkret është ky. Gjatë 48 orëve të fundit, nga momenti që ka dalë ky email, ka dalë emër mbi emër, Prek Kodra. Është dhënë një emër, madje edhe foto që kanë qarkulluar. Është dhënë një emër e një shtetasi Prek Kodra. Është thënë që ky është një snajperist më i miri që ka Shqipëria. Është thënë që ky është i përfshirë në vrasje me snajper në Lezhë, në Rrëshen, ku diun Elbasan, në Shkodër, ku diun. Ja tek e shohim ndërkohë, është një foto. Thënë, po kjo është foto që e kam marr dije. Është foto. E japim të gjithë në ekran dhe gjëja për ta fokusuar më nga. Sepse di shumica, jo shumica pjesa dërmuese e mediave kishin foton e gabuar, nuk e njihnin fare kush është Prek Kodra. Një foto tjetër që ishte ti, po që a ishte me kokën ullur, nuk duke i qartë, dhe deri sa publikova këto fotot e tjera që kanë qenë arkivën... Një sekund, po kjo foto? Shikoni, këto janë arkivën tonë që para dy vitësh, të ABC-s. Qëfar në gjarë e për qëfar bëtë? Tu, një efektiv i Reneas, ka ngelu i dëmtuar i plagosur në Alpe, në një aksion policor, dhe ka vajtur e a i personi me gjupë zi atje, a i është prej kodra, i cili ka ndihmuar pa atë, nuk do ishte gjalla i Reneas. A i ka vajtur, ka ndihmuar e ka nxjerrë nga ndej. Sepse Prek Kodra tani është një shtetas shqiptar nga zona e Dukagjinit, i cili banon në Shkodër, në rrethinat e Shkodrës. Prindrit e vetë i ka patur në zonën e... Ma di është marrë edhe me guidat e turistëve, ka shëquruar turistë në atë zonë. Është njëri apasionuar në bazë gjuhetisë, pra është gjuhetarë. Nuk është snajperit, për e shikoni... Pra, nuk ka qënë farë... Një nga to, kur është kontroluar, banesa ti janë gjetur 2 armë gjallë dhe 90 fyshek. Një nga qiftet ja kanë marë dhe nuk ja kanë këthyra koma. Nuk është gjetur snajper, aji nuk është snajper. Ajo është armë gjuetie. Êshtë gjuetari i zoti, kjo është e vërtet. Êshtë gjatar, ka shkuar për gjallë dhe në Kosovë dhe në Malzim, është... Tani, që e lidhë këtë person, këtë shtetat me gjithë të histori, më thuaj. Pra, këj person ka i biznes Shkodër, ka i pik guri. Gurore? Për gurore. Oke. Pik guri, atë ka. Edhe meret me turistët që i shëtit në zonën e Thethit, kush ka shkuar anë. Pra, këj është këj famshmi që ishte në kërkim. Këj s'ka qenë kërkim, nuk ka qenë, kjo është një gënjeshtra madhë. Unë dje kam kontaktuar me Prek Kodra dhe më ka rëfyrë të gjithë historinë. Prek Kodra nuk është në kërkim, është një qytetar i lirë i Republikës Shqipërisë. Nuk ka qenë në kërkim në njërë. Ka qenë vetëm 8 orë në drejtorinë e policisë Lezhë, mbasi ka ardhur nga Franca, sepse kishte ndodhur një ngjarje në gjykatën e Lezhës,
ku një njeri i largët, kushëri i prej Kodrës, ishte i përfshirë në një ngjarje atje. Në kohën që ka ndodhur ngjarja, ai ka qenë në Francë, nuk ka qenë këtu. Mbasi i shtyer nga atëri ishte kontrolluar shtëpia, mbasi ishte kontrolluar shtëpia e kanë njoftuar bashkëshortja vet dhe i kanë thënë që ka ardhur policia. Dhe kjo i ka thënë kur të vinë në Shqipëri do paraqitem. Ka ardhur në Shqipëri dhe është paraqitur në Lezhë. Në Lezhë i kanë marrë kampionet e ADN-s të Bështymës, të Gjakut, të Fijen e Flokut. Për të parë nëse ky ka lidhje me ngjarje të tjera. Nuk ka rezultuar, nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje. Tani autoritetet, çfarë gjurmë, çfarë dyshime kanë pasur që janë detyruar të marrin gjitha këto? Të po të shpjegoj. Pra, ky është prej Kodra, është gjatar, ka njohje me gjatar në Kosovë, me gjatar në Malzi, me shoqatën e gjatarve në Pej, në Gjakov, ka lviz, ka hyr, ka dal. Tani, mbasi vjen ky informacioni i famshëm, që ky është njeriu që do vrasi, do bënte gjithë gjullurdi, do destabilizonte Ballkanin, se të vrasë kryeministin e Ballkanit, atë ke bërë praktikisht. Kryeministri i fundit e vrarë Zoran Gjinxhiç, te dera kryeministrisë në Serbi, dhe e vran beretat e kuqe, reparti speciali i policisë sërbe. Atëherë, që ishte kjo informacion? Pra një shtetas i Republikës Shqipërisë do të vriste kryeministin e Kosovës. Dhe këtë s'po e bënte asnjë sërb i Mitrovicës, asnjë sërb i Republika Sërbska në Bosnjë, asnjë nacionalist sërb nga Malizi apo nga Maqedonia e Veriut. Pra po e bënte një shqiptar nga Shkodra. Atëherë, për herë të parë, ky person, prej Kodra, në intervistën që unë i kam marrë dje, më tha, nuk kam patur asnjë dieni për këtë gjë. E kam marrë vesh që unë pas kam qenë njeriu që do organizoj atentatin ndaj Albin Kurtit dhe Xhavit Halitit, ditën që është publikuar emaili i drejtorit policisë nga hakerat iranian. Ky s'ka ditë asnjë gjë, zero. Kam qenë në Kosovë në datën 24 nëntor të vitit kaluar. Me makinën e vajzës vet, ka qenë i vetëm në makinë dhe po shkonte në Pej për të blerë një foristrat. Ka patur me vete 15.000 euro. Është ndaluar në Vërmicë nga policia e Kosovës, sepse kur hyn në Kosovë, kontrollon Kosovë. Kur vjen në Shqipëri, kontrollon Shqipërinë. Është ndaluar me ata. Pa i dhënë shpjegim, e kanë marrë dhe e kanë çuar më një herë në Kosovë, në Prishtinë, në prokurorinë speciale të Prishtinës. Dhe i nënshtruar një seancë hetimore intensive. Ndërkohë familjarët e vet nuk kanë patur dieni për 72 orë ku është. E kërkonin nëpër Prizren, nëpër Gjakov, sepse policia e Kosovës nuk dha asnjë informacion se ku e ka çuar këtë njerëz. Thjesht ky humor, kur është marrë në pyetje, i kanë thënë, "Ke gjë me vete, kanë xhir parat." Kam 15.000 euro sepse po shkoj të ble një furisë, u ka dhënë adresën ku po shkonte ta blinte. I kanë thënë po të mbajmë për para false. Në fakt paratë ishin false, po ishte thjesht një motiv se e ndaluan. I është marrë celulari. Dy ditë para se të shkonte në Kosovë, prej Kodra ka blerë dy celular. iPhone 13, sa kishin dalë 13, dhe? Flasë për 2021. Po për sa? Një ja ka blerë vajzës, dhe një e kishte vetë. Pra 48 orë para se ta kapnin në Kosovë. Dhe ky celular i është marrë dhe nuk i është thyer më. Ky celular në dinin time u është vënë në dispozicion autoriteteve izraelite të marrin informacion të klasifikuar nëse ky ka kontaktuar pa organizuar, pra s'ka dalë asgjë. Policia e Kosovës e ka liruar mbas 72 orësh. Pra thjesht i ka marrë celularin dhe i ka vënë një gjop për paratë. Për mos deklarim, sepse shuma që duhet kesh do të jetë diku deri te 10 milionë lekë. Pra, 10 milion lek të vjetra, i bi diku tek 10.000 dolar. Dhe ky ka paguar një gjobë për 3.200 euro për 15.000 euroshin. Dhe ka marrë pjesën tjetër, e ka marrë mbrapsht, dhe paratë ja kanë dhënë. Pra, nuk i kanë dhënë vetëm celularin. Nga ky moment, ati është thënë, a ke lidhje me filanin, po pa i thënë që ti je i përfshirë në një atentat ndaj Albin Kurti. Policia kishte dieni që ky shtetas që po kalon kufirin është i përfshirë në këtë. Policia e Kosovës e ka ndaluar, po them, e ka shoqëruar, e ka hetuar. Ky njeri që nga i moment ka hyrë në Kosovë dhe tre herë tjera. Dhe tre herë. Po, tre herë të tjera që ka hyrë në Kosovë, e ka ndaluar, i kanë thënë ku po shkon, këto takosh, çfarë do bësh dhe e kanë lënë. Pra, ky informat, prandaj po themon që jo çdo informacion që njerëzit shohin atje duhet ta besojnë. Se janë, një pjesë të tyre janë indicje. Dhe prej Kodra, që u bë gjithë kjo
ky snajperisti maf, që ka vëra këtu, ka vëra atje, ka vëra atje, thjesht e bën si Carlos Çakalli, ai terrorist i famshëm Ilić Ramirez Martinez, që ka qenë më i famshëm i shekullit kaluar, e ky vërtet është marrë me vrasje çakenjsh. Është gjatar, nuk ka lidhje me këtë pjesën tjetër. Nuk ka përbërë rrezik, është hetuar, nuk është në kërkim, është qytetar i lirë. Është qytetar i lirë. Thash unë, dje, kanë folur me atë, Gjere Gjatmi ka shpjeguar nga e para tek e fundit. Ne kanë, i kam thënë, dhe pse s'ke dalë mediat flasë, orë me janë lëshuar të gjitha, po më duke dhe më çudi që kam organizuar unë Albin Kurti, thaj, mund ta njof, se kam parë në televizor, sepse dje doli dhe një foto e ti, po tha kam qenë Gjakov, kam një mik në Gjakov, ka rëkypër unë se një vje kush ishte ai deputeti, më duke ti, një deputeti i kuvendit Kosovës, unë nuk e dje kush ishte ai. Se mund të ketë dhe foto të tjera. Por, fakti që ky njeri është hetuar nga autoritetet tona, nga autoritetet në Kosovë, i janë marrë, thash, në Shqipëri ishë marrë qiftja, ande ishë marrë celulari, dhe nuk ka rezultuar gjë, do të thotë që ky person nuk ka asë një provë, asë po tani, një vidje me të njëkari. Nga kaj sa po thua, da një të një tjetër problem në gjithë të shqipëri. Sepse, të organizosh gjithë të gjë, të bësh gjithë të gjë, dhe ti është me duar në gjepa, duke o sjellë vërdalë për Shkodër, atyre këtu ka një gjë që nuk shkot. Jo, e kuptoj, tani i bie, shë, dhe një fjallit informacionet... Kjo gjë, sigurisht që e shtyu 28 orë temën e ditës në Shqipëri. Pra, 28 orë umor me këtë media, politika, në Kosovë po e po, unë dje kam folë për televizion publik Kosovës, po për të sjaruat një dhe rrethana, për t'i qetësuar që nuk vjen rrezik nga Shqipëria. Dhe aq më tepër nga prej Kodra. Është i lirë, është me duar në xhepa, nuk është një UFO. Se duke mos patur dhe foto atë ti, duke mos për, ai u hiperbolizua dhe u bë vërtet sikur kishin bënë me Carlos Çakalli. Te kjo pastaj dalin problemi tjetër, se gjitha informacionet që mund dali pastaj, jo emailet që janë dërguar dhe ish drejtorit etj etj, kjo pastaj niste çështja që sa të vërteta janë dhe duhet një filtrim, një verifikim. Sepse apo konfirmimi i gjitha këtyre se sa të vërteta janë. Kemi të bëjmë vetëm me emailet bruto që mund të jenë informacione edhe të pakonfirmuara nga ana e policisë. Unë e nisa shpjegimin pikërisht në këtë gjë. Thash këto janë informacione para prake, që i vënë policisë dhe policia mbi ato punon, heton, bën verifikim. Rasti që sa pa përmenda, rezultoi tjetë i tillë. Aty kishte edhe një rast tjetër, i fjalin që ta përmenda atë, se ishte interesant, ku përmendi që Talo Çela, dhe u ngrit një legjend që Talo Çela shëtisën për Tiranë. Zëri, çfarë prove ka që Talo Çela ka qenë në Tiranë? Ai hoteli ku thuhet që ka qenë Talo Çela, përballë spitalit në Tereza, ka kamera. Ka kamera. Fare thjeshte. Po ka kamera, është fare thjesht. Pra, jo çdo gjë që shikohet aty thashë njëherë është 100%. Duhet mirë të jemi rëndë që është 100%. Nga ana tjetër, kjo ka dëshmuar që ne ose siguria jon kibernetike ka qenë një zero me xhuf dhe ato 190 milionë euro që ka harxuar shteti shqiptar gjoja për të na siguruar nga një sulm kibernetik, janë një hiç, ata që i kanë marrë ato para, dhe unë di që ato janë investuar edhe në media, ti gëzojnë ato para, por Shqipëria ka dalë tërësisht e pambrojtur. Kemi lënë ende shumë gjëra pa thëmë, po gjatë javës dhe në ditën në vijim do t'jemi sërish bashkë në studion ABC Live. Faleminderit shumë për sot. Faleminderit. Dashurmish, përfundojmë ABC Live për ditën e sot me për çfarë u diskutua për gjatë ditëre orshe dhe për çdo informacion të fundit. Ju mjafton klikoni në faqen abcnews.al. Unë ju përshëndes, lë sërish takim ditën e nesërve në orën 11:00 deri atëherë një ditë sa më të mbarë.